Nuk ka ra qeveria. Kjo është qeveria më stabile që ka qenë ndonjëherë në Kosovë. Qeveri e pa korruptuar, qeveri e stabilizimit ekonomik. Një bre poshë, zëtën, ajnë të një, që që shtë e në këta. Ma goja mell, ma me dit me lavdu me full, me ta pështëmës me me thonë qëri. A dy që shumë dëhën të qifti kësoj e këta, me këta. Si kërë dimen a i ke po, dë Mercedesa të mëqëm. Të këtë në herë që të ishë në dhesha, 500 sel që në kona, ta mëqëm, që ngrihen me të mëromë, ta pra dhe që kësë të vjetër, kësë që është laj fitë në vend. Që, që se, visë një në? Ja, ja, që, në vërtet, po, nuk thuët ngrihen me të mëromat, thuët shtyët me të mëromat, se Mercedes i ko vetë që shtyën, po, nese, nese, vazhdo të ishë, vazhdo. Vazhdo? Bravo. Së është për me ta hedhë menimin përve, që nga më këtë që po të thamë. Edhe një herë, më ndërpejnë fjollën, kur të fulli ta shkët gërën e mërë. Dhe dhomër i pa identitetë.